Grupimi i PPD-n nuk i njeh zgjedhjet e 13 qershorit e as Lulzim Bashën, sekretarin e partisë më të madhe të opozitës. Edit Hargji, e cila garoi për Ball Bashës, deklaroi se procesi u manipulua, duke premtuar se betejë për ndryshimin e partisë do të vazhdojë. Këto zgjedhje nuk ishin zgjedhje, nuk ishin as zgjidhje, ishin larg çdo standardi, madje larg çdo standardi vendor dhe më ndërkombëtar për të quajtur zgjedhje. Pika e parë, pika e dytë, ajo çfarë ne do të bëjmë si grup, do të vazhdojmë të punojmë brenda Partisë Demokratike. Grupimi për PD-n listoi të gjitha shkeljet e procesit të 13 qershorit, duke nisur nga lista e votuesve, ku 28.000 demokratëve ju hoqë drejta për të votuar. Kryetari i Partisë Demokratike të Vollit deklaron publikisht që ndihet i turpëruar dhe bojkoton procesin e votimit për shkak të refuzimit që u bë apo pamundësisë që u bë antarësisë masive për të votuar se nuk kishin lista. Deklaratë e kryetarit të Partisë Demokratike të Vollit publike. Sepse 3 muaj më parë, kur u votua nga antarësia lista e seleksionimit të kandidatëve për deputet, kjo listë votuesish ishte me 2.100 vetë. Pas 3 muajsh, lista që shkon për të votuar kryetarin e Partisë Demokratike me të njëjtën degë është 990 vetë. Mohon të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Bën garë pa kod zgjedhor, pa rregulla, pa ligj siç parashikon statuti. Të heq të drejtën e ankimit, sepse s'ke gjykatë, s'ke ku ankohesh, pra rrëdhimisht një proces i cili është në kufit e pavlefshmërisë absolute. Për te i parregullsive të procesit, grupimi për PD-n ka deklaruar se Basha nuk e ka legitimitetin të drejtojë opozitën, pasi ka marrë vetëm 32.000 vota nga 106.000 antarë që ka partia e nuk gëzon mbështetje. Lulzim Basha, me shifrat e tij zyrtare, përfaqëson sot minorancën e antarësisë Partisë Demokratike, më pak se 30% të antarësisë Partisë Demokratike. Mund të flasim për ligjshmëri apo për legitimitet, kur një kryetar në detyrë përfaqëson edhe me shifra që ke deklaruar vetë minorancën e antarësisë Partisë Demokratike? Asesi jo. Në zgjedhjet e së dielës Edit Hargji mori vetëm 938 vota, por pavarësisht këtij rezultati, ajo dhe grupimi për PD-n kanë premtuar se do të vazhdojnë betejën brenda partisë deri në reformimin e saj. Sukseset gjithëve.